më kishe ban sy, a kishe rënë dashni? Ka shumë fraza e postuar në fotot që Lediana Prenga ka publikuar ditën e sotme në Instagramin e saj. Mund të themi që ajo duket vërtet shumë e bukur dhe me këtë thënie, siç duket Lediana i drejtohet me Vlanit, duke i pyetur për herë të parë nëse vërtet do të shihte Ledianën dhe anën e saj shpirtërore. A do kishte rënë në dashuri me Vlani? Përgjigjet e komentuesve sigurisht që janë shumë të sinqerta dhe tregojnë se çdo person që e sheh atë mund të dashurohet, e jo me Vlani që pati fatin ta njihte prej muaj me radhë dhe që në fund nuk doli i dashuruar me Ledianën.